Megjithëse çështja Partizani akoma nuk është mbyllur përfundimisht, futbollistët e saj në drejtimin e Gjergj Tomorit vazhdojnë përgatitjet serioze për fillimin e ndeshjeve për Kupën e Shqipërisë. Drejtuesit e rinj të Partizanit, presidenti Gjani, teknikët Bajko, Lame e tjerë, janë gjithnjë pranë lojtarëve të cilët presin me padurim zgjidhjen e problemeve, pasi ata kanë disa kohë që nuk marrin atë që u takon. Sidoqoftë, Neptun Bajko është optimist për të ardhmen e Partizanit. Le të ndjekim intervistën e dhënë për televizion Klan nga Neptun Bajko. Puna në ekipin e futbollit po vazhdon normalisht. Në pikpamje të shërbimit të ekipit dhe të drejtimit të klubit në anën jonë. E vetmja vonesë në këtë aspekt është nënshkrimi i kontratës në Ministrinë e Mbrojtjes, e cila është pranuar parimisht, është një kontratë e tipit modern të funksionimit të një klubi, jo ashtu siç ka funksionuar për 7-8 vjet ky klub në ndikimin e një shoqërie anonime, e cila ka vepruar në mënyrë të paligjshme në çdo hap të saj që ka hedhur, dhe ne kësaj do t'i vëmë fshesë një herë për gjithmonë. Me në shkrimin e kontratës do rifilloj jeta normale e klubi, do rilinde dhe jerë Partizani në të gjitha pikpamjet. Për këtë po punojmë vazhdimisht, kemi të gjithë mbështetjen morale dhe shtetërore që ky ekip dhe ky klub të arrijë ato nivele ku ka qenë. Ne presim me ditë që kontrata të firmoset në Ministrinë e Mbrojtjes dhe Privatizimit dhe të gjitha problemet që ekzistojnë në klubin Partizanit do marrojnë përfundimisht. Nis një etapë e re. Pjesa tjetër le të përgjigjet në përgjigje dhe të shkojë ku të dojë. Përpara do përgjigjet në prokurorinë e shtetit shqiptar për gjithë veprimet e dëmshme që kanë kryer në këtë klub dhe pastaj zgjidhje më vonshme. Kaq mund të them unë për opinionin publik. Vjedhjet, mashtrimet, trajtimi mafioz i klubit Partizani mbaron një herë për gjithmonë.